të kujt janë 863.000 euro. Pse Edi Rama, Fatmir Xhafa dhe Haki Çako urdhëruan policin t'i fshe të dhënat nga komunikata. Janë Samir Tahirit, provat që kërkon drejtësia janë 863.000 euro të Samir Tahirit për fitim nga trafiku drogës dhe dy patenta lundrimi, provë e posedimit të skafeve të përdorura, si që ka ndodhur, edhe me makinën e famshme nga Habilajt, çka Tahiri e ka mohuar publikisht. Provat janë aty. Prokuroria duhet veproj me njëherë. Samir Tahiri nuk do t'i shpëtoj drejtësisë.